السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Vazdojmë me shpjegimin e fjalës së Aliut radhiyallahu anhu, e që është pjesa e tretë dhe e fundit e këshillës së tij drejtuar Kumejl ibn Ziyadit. Thot Aliu radhiyallahu anhu: "Inna hahuna wa ashara bi yadihi ila sadrihi ilman law asabtu lahu hamlatan." Pasi që e treguam Aliu që i përmendi dallimin mes diturisë dhe pasurisë, që i përmendi disa prej dallimeve, pastaj Aliu thot këtu, dhe i ban shaj gjoksit e ti, thot këtu ka dituri, këtu në gjoksin tim ka dituri, sikur ta gjeja ose sikur ta qoja këtë dituri në dikën që e bartat. I kjo është një loj lajmrimi për një mirësi që e ka njeriu në vetë vetën e ti. Dhe kjo mundet mos me qenë lavdrim. Në sens, me kallëzu njeri për vetë vetën e vetë, është lavdrim. Por në disa raste, nuk është lavdrim. Një për rasteve është kur dëshiron me e tregu të mirë në Allahu që ta ka dhuru. Për shembull thue, Allahu alhamdulillah më ka dhonën pasuri, edhe une me qatë pasuri mundona me e shfrytzu në punë të hajrit, punë të mira. Allahu më ka ndëruar me dituri, Allahu më ka ndëruar me fëmijë të hajrit. Nëse kështu don me kallëzu të mirën e Zotit ta kallon ty, nuk është lavdrim dhe nuk është ndalume, por ka thonë dietarët është mirë me qenë e rrallë, jo e shpisht. Ose lejohet edhe me përmend diçka të mira, pe të mirave tua, nëse je duke larguar akuzën ndaj vetvetes tënde. Për shembull dikush më shpërndo lajmi me më konë njësë të kështë rrëthëtia dhe me thonë që filoni bangibet, ose filoni mashtrana, ose filoni shane dhe të lejohet, kur dëshmi e kalëzit të kojna me thonë jo, avaj nuk bangibet, se kam këtë qërësi për kundra zi, ma shumë baj istikfar e baj dhe kërësësa që bangibet. Këtu e kalëzoni që si tonde, po aki për qëllim për merujt vetën prej shpifje, ose thotë dikosh për ty je koprac, edhe ti mundohesh me largu këtë problem, thu jo, nuk jam kopras, është gënje, është rast rën, po për kundrazi jam bujar edhe nuk e shtringoj dorën e kështu me radhë. Kësi raste, kjo është rasti i dytë që edhe kjo rast të lejon me përmen nejtë mirë të vetës tondën, edhe pse që është në sens është mirë më largu njëri pe lavdrimit të vetë vetës. Thot Aliu radhiyallahu anhu, thot këtu kam detyri, ka përqëllim që Allahu e ka nderu me dituri. Thot, sikur ta kisha gjetë dikush që e merë. Pastaj thot, po. Dhe këtu i përmen 4 lojet personave që e mojnë diturin dhe nuk përfitojnë me diturisë. Tash i përmen 4 lojet personave që e mojnë diturin dhe nuk përfitojnë me diturisë. Thot, po, thot, e marin, thot, këtë dije, një personi cili e pranon, por nuk është i besueshëm në të. Jesta milu alet e dinilit dunja. Diturin të mirën e diturisë e përdorë për dynjo. Diturin është për qëllim, diturin fetare. Është e përdorë për dynjo dhe me këtë lavdrohet para robërve të Allahut dhe me këtë e shfaq vetën ndaj argumenteve të Allahut në libën e ti dhe me të mirat e Allahut ndaj robërve të ti. Që të mëhonë Aliu, shabat Aliu me këtë? Për përmen lojnë e parë të njëzë që nuk kanë përfitu për diturisë e vetë. Cilët janë ata? Ata që nuk janë të besushëm në fej, në dije. Cilët janë qësit e të në? Thot e përdorin fejn, ose atë mjetin e fejs, këtë rrasë është përqëllim dije në fejs, për dynjo. Allah e në rujtë. Mënohet më kalëzu që di, unë e kam pozitë, unë e kam dituri për me arrit diçka për pozitave të kësaj dynjoje. Jo për me e tregu hakin, jo për me mësu njerëzit, jo për me kallëzu ligjin e Allahit,
po mënohet me qit vetën për para, edhe më kalzu sa din, edhe me kalzu që unë e di dituri për shka, për mi adhon një pëzit. Për me arrit një të mirë për të mirëve se dënjoje. Për këtë asyje, pejgamberi sa sallem, i ka nënçmu, i ka kritiku, i ka përull, ata cilët mënohen me marë diturin fetare, shpër që dhe diturin fetare, për diçka për të mirëve se dënjoje. Me hongër për mes fesë, me hongër dënjan për mes fesë. Më shfaqë që ashtë fetar, ashtë dietar, ashtu, edhe për mes që sajna, më mënu me përfitu për njerëzve. Me përfitu pare, me përfitu pozit, me përfitu nëj diçka për të mirave të sëjbote. E kjo përsa nështë nuk është i besushëm. Personi cili ka dije, po e vërejnë ti që dijen e vetë nuk e përdor ku duhet, ose e përdor për me shfridzu dikan, mi a marrë dikujnë edhe një të mirë që e ka, për në interes sa i dënjoja, kjo person nuk është i besushëm. Anda edhe nëse ka dije, zban mi u marrë dija këtina. Edhe nëse ka dije, zban mi u marrë dija. Pse? Se nuk është i besushëm, nuk e din ti qa dije që ta jep, a ta ka dhonë sakt, a sa ka dhonë sakt. Pse? Se nështi tjep në isen për në interes saktum. Këta njerëz, vlazni, këta njerëz i vrejnë, kur i ndrojnë fetfat, sabat dhe aksham. Pse se qysh e lyp situata, qysh e lyp rani. Ash me një grup gjematit e jep një fetfat që shqip përsatët atina. Ash me një grup tjetër e jep një fetfat tjetër. Pse me rëndësi ash me mujt me arritaj diçka pi pozitave dhe të mirave së e dënjoje. Andaj kjo person nuk është i besushëm. Për këta syrë cila është një pishejave, dy pishejave që ka me në liu, thot, jestadhir bi huqëgjillahi ala kitabihi. Ai thot, a përshef një Allah usat mira më ka dhonë, qërë kush jam mëne, qështë më kanë dëru me dituri. Me bo vakia ti më thonë, po, o hoq, po, që kjo që përban që të sili, ose që të gjast, ose që të vepër, qështë të sash në Koran. Thot, masi une e këmbo, ashtë edhe në Koran. Shëbot ibn Kajimra, e Aliu radiallahu. Më kun që zbanu nëse kësha bo. Ko musi ashtë në qështë në i gabimi qartë, po kjo nuk dhe me pranu gabimin. Edhe mi thonë, që ku përshkru në Kuran, dhe tja, ja, thot, që që e kun kuptu unë, e që ashtu ashtu, jo që përshkru në këta. Po këta syrë e banë vetën, analogji, e banë vetën, ku mirët shambull në libën e Allahit. Jo libën e Allahit, ku e qëtë vetën kë për Baltina. Allah në rrët, këse njëz janë të rralë, edhe në mesin e gjëllarëve që bojnë që shto loja me fej, po ka. Ka, edhe në mesin e gjëllarëve, edhe në mesin e gjematit, edhe në mesin e muslimanëve të rëndom, ka që për mënohët që vetën me bo, sikur me honë, aja është libri Allah në tokë. Shka të thojnë aj, është në regullë që ashtu. Me bo vakia, mësë mi përshtatë, veprave ti Kurani, thotë, ja, thotë, ti se pasu e marrë vesh Kurani, se unë e mirja. Thotë, ti se kuptom Kurani, se unë e mirja. Po që shtu pëthot ajeti, dhe po, thotë, po, du të me kuptu ajetin, unë e që shë këmë kuptu e. Jo që shë pëthot ajeti. Se ka po qëllim, Allah i kështu për e ka po qëllim, do më nohët me gjithë një arsye që librin e Zotit mja përshtat vetës, jo vetën me përshtat me librin e Zotit. Po librat, argumentet, fjallët e Allah i mi përshtat me vetë vetën e ti. Kjo është sheje devijimit. Pse? Sheje devijimit është vllazni ku njeriu gabime që i banë më nohët me arsyetu me argumente. Me bu një gabim, me bu një gjëna, me bu një vej për të keqe, edhe kur e din që jetë të bogjëna, thua Allah i na fartë. Kur ta bjen dikush një ajet në Kuran, një hadith për kam zemë, thua po, Allah, së po unë praktiku, Zotin na përmisov, Zotin na falë, Zotin na drejtov. A më kur thua, ja, sa shkjo ajet edhe kjo hadith për muë, unë e kumë kuptu ndryshe, unë e kuptoj ndryshe të mënu, vetën tonë dhe mos me qitë pozit keqe, atëre që kjo është ajo, rruga e devimit. Cili asha e dytët, u abinimihi ala ibadihi. Edhe lafdrohët para njerëzve, thot që ta, që të pëzit që i ma ka dhonë, Allah i ma ka dhonë, mos me mdash mu Allah i s'ma kishtonë këtë pëzit. Mos me mdash Allah i s'ma kishtonë, bo mu me folën para juve këtu edhe ju me mgu edhe kështu, pa më varsisht me në shka foli, në ashtë i hitësja që loj. A mu menej që i masi zoti, unë qëtu e komentoj, që kjo është aja varë fitnja. Unë e menej që i masi zoti më ka bu mu prist juvin, atëherë unë e ka mirë edhe kur ka bëj. Pse se Allah i më ku ndryshë së më kishtë bu prist juvin. Po Allah i më kanë dëru, më ka dhonë këtë mirë, atër aludon që i Zoti
unë ka që mund rrugën e drejtë dhe ju sini të e kuptu. Andaj kjo është lazni një pishejave të mendimasis që shfaqet të njerëzit. Menon që, për deri sa ti ju ka mundësu me mësu diçka pe Kuranit, me dolmi ju fol njerëzit, me dolmi ju fol namazin njerëzit, me dolmi ju kallëzu des njerëzve, kjo është më i miri. Sko, dikush që është sikur kë. Bile shej që Allah i e donë këtë njerë, jashtë se kë, ka dalë dhe tash u bë prisit të në. Kjo është në regull, si kur të shinkon punë të këti personit në regull. Kjo është në regull, si kur të shinkon punë të këti personit në regull. Mi po kjo nuk e siguron këtë njeri për devijimit. Lloji i dytë thot, e u munqaden li ehli l-haqqi la basirat e lehu fi ihjahi, jen qadihu shakku fi kalbihi bi awwali aridhi min shubhe la hadha wala dhak. Thot, ose është pasues i njerëzve të hakut. Kjo është lloji i dytë. I njerëzve që ka mirë me dituri, është pasues. Ashtë mukallit, nuk ka ai dije dhe dhjetën e vetë, qka banë e qka marën. Për këta syrë, thot, nuk jenë kadihu shek fi kalbi hi bi ewele ardhi me në shubhe, me bovakia një dyshe me ardhen, me njëher i lidhë për zabër. Pse se zdenë vetë, asë nuk ledzon, po vetë qka t'i thojnë hoxha, qka t'i thojnë ai prisi i ti, qka ta e nga. Me bovakia një dyshe me një dyshka, me njëherë janë njësë më hëtu. Shka u bove, qka kjo mesele, qështu njëta, qështu s'njëta, në mjë vazhdushe nuk ka siguri me vetën e vetë. Kylloj i njeri që është pasus, nëse nuk ka mundësi me kuptu dhije, nëse nuk ka mundësi me kuptu argumentet, kjo do të me qenë pasus, se s'ko shka me bënë ndryshe. Kjo do të me qenë pasus, se s'ko shka me bënë ndryshe, e pason hoxën, e pason imamin e vetë, qështë i thojnë për feje, qështë ta mësojnë, kjo këtë në regull. Problemi është se nëse njeriu ka mundësi më largu për qësaj pozite, më ngrit me dije, do të më mundu më ngrit me hi për pjetë. Ose me mitë pasu që qka të një me thonë, a, po, a që të kuka, a që të kuka, vazhdimisht me nejtë më smedi qka është të bëhe. Kjo është e keqe. Për këta syje, thotë Imam Aliu, çdo dyshim më i vogël që i vjen në kry, a i me njëherë ka me shkuë dhe me këshyrë, nashi që kjo kuka e mirë, nashi që kjo kuka e mirë. Ma djetë disa njës që janë pasus lazni, i kanë edhe meselet e qarta që i kanë një, që 1200 vjetë me babë përgjëshe, me ketë i kanë kalzu, edhe i kanë një pe ketëve, po apet sa apet, fillon edhe i vetë njerëzit për gjëra qarta, për harame qarta, ha, për një me që kjo haram isha, po që shbe haqjiti, po vetë haram, ti që sovjet je që shdo. Po jo se një unë i thanë, ose për një me që kjo i qështu, nashi sene shumë thjeshta, shumë pleta, shumë elementare. Thot Ibn Kaimi, rahimahullah, gjatë shpjegimit kësaj fjale, thot kum shku, thot njërë vazhdushme, thot ja sjell që a i bëntejmi, si e pyt që a i bëntejmi, për shdo dëshim që më veke zamër. I grupacioneve ndryshme, të mund dëshimet trone, jërë dëshimet leta. Thot deri sa njëherë, thot Ibn Kaimi, ja thot, më përgjith që kem njërë vazhdushme, edhe më tha, thot më se ba zemrën tonë dhe si sungjeri. Që shkat marin, shkat i qeshe thith, edhe stërtik me ta. Thot, banë e zemën tonë dhe si qelqi, si gjomi. Që thot, edhe nuk e pranon ujin mi himre në, po të njëtë në kohë edhe e shë, për shkak pastërtis edhe qiltërsis gjomit, e shë gjdo gjithë shka e stërpik edhe shka e prejkë, shka ashtë, e dikton me njëherë. Thot, i vëkajimi, thot, nuk kom përfitu në këtë pikë, në pikën e dyshimeve me ndonjë këshill më shumë njëtën teme sa me këtë fjalë të Ibn Tejmijes. Por fat këtë shumë për njerëzve kanë zemrën si sungjeri. E ka hoxhën xhami 24 orë me ta, ja kallëzon fein pej ajs deri në zh. Dishka në internet, ai normal se një meselë ish fakhmandrishe, se kishmi nina që 50 vjet se kishmi nin. Më një herë. S'po tha mos me vetë ban, ho, çështë kom ni, shata më menja ose diçka. Po jo me njëherë me fillu më hëtue. A, që shkë mësele, se pas në ani, që të e këmonë, kush e ka thonë, vëllaj, kështë një hoqë të në Amerikë. Sa që së të pari dhe më honë, po e ka një anglesht edhe u kry mësele, atash do të me këshyrë mësele. Pas e thotë, e umen humen bille dhatë, selis el kia dilish shahavat. Loj i tretë këtë njëzë është, ose a i cili është, i gjytur në epshe. Thot edhe është letë manipulohet. Dhe letë manipulohet për mes të në epsheve.
Zoti ndarujt ka njerëz përgjatë gjithë historisë që e kanë përdorë diturinë. Kanë mësu dituri, po pastaj e kanë hubë diturinë të nga mas epsheve dhe gjërave joshëse të kësaj dynjoje. Edhe si u ka mejtë pëse diturinë e kur gja. Ndështë ta kanë posë dhije shumë për spërmenën më kërkunicë. Se? Përshkak se ja kanë dhonën që drejtë zemrës të në që mulshu në punën e epsheve. Për këtë asyje, gjithdo herë e këna përmenë, muslimani dohet mënyrë vazhdushme me rujtë zemën e ti nga dyshimet dhe epshet. Shubuhat, shahawat. Dyshimet edhe epshet. Për asyje se që të dyja e shkatrojnë zemën e njërtë. Andaj, përveç që ka muslimë pas dhije më kohë me ndje malë, që është e para, e dyta, ka muslimë qenë dhije po me qenë pasus. Ka muslimë përdor dhije po me qenë veç pasus. Të më honë me qenë i cekt, i fillestar në dhije. E kësë zbanë me nejnë që të pëzit, për drejt sa ka muslimë ngritë. Dhe e treta, është i dhonë pas epshave, në është i ka dituri, po nuk nalët në atë dhije që e mëson. Edhe nuk ka muslimë punu me atë dhije që e mëson për shkak të mirave që e hutojnë edhe e mashtrojnë. Ose thot e u mughran bi jam'i al-amwali wal iddikhar. Ose lloji i katërt është ose pe llojit special të epsheve ka përmend Imam Aliu radhiyallahu anhu, një lloj special të epsheve, duke thënë se ose ai i cili është i pangopur me pasuri dhe të mirat materiale së dënyore. Pse ka cik ta mënyrë të veçantë? Pra si se shumë pe njerëzve për shkak të pasurisë i lojnë çështet e fesë, jo më qështet e dijes. Qështet e dijes, mo, edhe ma shumë, po përshak pasuris, përshak frikës, ha, ka pia moj, që shpilo fmit, që shpilo, apo kam risk, apo kam risk, elshon rrugën këtë. Nështi ka pos dituri, po elshon edhe diturin që e ka. Nështi ka pos dituri, po qatë dituri, përshak me arrit pasuri, pe të mirave se dënjo e nështi, e jep qatë dituri, edhe përnën kundër saj, për me mri diçka të një pozitë të shtetit, të pushtetit, të sultanit, të kështu në radhë. Andaj që ka thotë, olej se min duati din, akrabu shabahan bihimul an'am, bihimul an'am sa ime, këdhali ke mutu l'ilmu bimuti hamili. Ky person thotë që është këtë pozitën e katërt, kur s'ka mundësi me qenë prej personave që thirin rrugë të Allahot në fejnë ti. Thotë, shembulli i ti është me afer, i shembullit me kanë, me kafshët. Me kafshët, Allah e në rrujtë. Thot, pse me kafshët, thot Ibn Kaimi, rahim Allah, kër e shpjegon këtë fjallë, thot, për arsye se, prej përngjasimeve që i ko njëri ju me kafshën është se, kafshëa hanë edhe pinë, e ushen vetëm trupin. E njëri cili mirët me, është i dhëndë pas shahawateve, pas epsheve, qëllimi ti është trupi. Sa është diçka tjetër. Kurse, ai që mirët me dije të aman, dije qka është, qka ushen dija, thot Ibn Kaimi e ushen mendjen edhe zemrën. Kurse ky që i mirët pastaj vetëm me epshe, ky ushqen vetëm trupin. Andaj shembulli i tij është sigurt shembulli i kafshëve. Kurse kjo nuk është ajo që duhet të jetë pozitë në pozitë ai njeriu që ka dije. Thotë ke dhali ke mutul ilmu bi mauti hamili. Thotë kështu vdes dituria duke vdekur bardhësit e saj. Çfarë ka thënë pejgamberi sa selam inna allaha la yantazi'u al-ilma intiza'an min suduri ar-rijal. Allahu nuk e hek diturin të javnuk, të javshkun për gjoksave të njerëzve. Kështu se hek. Peshevet kja meti dituria ka mu hek. A mos ka mu hek për një natë me javhek Allah i djetarve diturin për gjoksit. Jo. Innema jakbidu l'ilme bi qabdi l'ulema. Atë Allahu e shnu, e nuk, e hek diturin, e shkun diturin, thot duke i marë djetartë, duke vdek djetartë. Hatta la jubqi alimen, derisa nuk vdes, nuk mbetet më asnjë dietar, i teha dhe nasu ruusen gjuhala. Ata njerëzit marrin kokat e ignorantëve si prijës. Fesu ilu bi gajri ilmin fe eftau, fe dhallu. Andaj, këta njerëz pyton, i apin përgjigje pa dituri, e humbin ve vetën dhe i humbin të tjertë. Këta sy e pesheve të kiameti tash ku të vdesin dietartë. Dietartë, për gjatë gjithë historitë, ka thonë vdekja dietarit është zbrasti në fe që nuk ka mundësi me plëcu dikush tjetër veç nëse vjen një dietar tjetër. Dietarët e mirëthellët janë siguria e muslimanëve këtë
këtë popull. Andaj edhe Imam Aliu radiallahu anhu përmend këtë se kështu vdes dija. Pastaj në fund thot, masi që i përmend këto lloje të njerëzve që i kanë këto probleme me diturinë, thot Allahumma fabala, Allahumma bala, la takhlu al-ardu min qa'imin lillahi bi hujja. Thot gjithsesi, nuk ka mundësi me mbet në tokë, nuk ka mundësi me mbet toka me njerëz pa u kon dikush që e qet në dritë, që e qet mba argumentin e Allahut. Kjo është feja Allahut. Ja, e kena speguar më herët. Nuk ka mundësi me mbet vend me një kohë caktuar, me mbet me një kohë caktuar, mos më u tregu e vërteta në popull. S'ka mundësi. Pse? Kjo është dhuntia që Allahu ja ka dhënë muslimanëve. Por gjatë gjithë kohës kam me pas njerëz, grupet njerëzve, grupet vendeve caktuar që kanë me kallëzu hakin. Dikun është i madop, dikun ma fort, dikun dopsohet, dikun forcohet. Aty ku forcohet, është i madhun dopsohet, a mu dikun ka më kohën vazhdimisht, feja Allahot ka më kohën argument. Për këtë asyje, pejgamberi sa më thot, që do të vazhdojnë në mesin e umetit tim vazhdimisht, pej fillimit të islamit, deri në fund, një grup që kanë me thonë të vërtetën. Vazhdimisht. A që ke sigurin fe tjera sashtë, kanë deviju këtë. Jënë shkatru bindet e të në krejtë. Sko asë një grupe vogële madhe që ka me të hakë. Te musliman dhjo, dhejnë kja met ka më kohën dikosh që ka me të hakë. So janë, Allahu Alem. Ku janë, ndryshojnë për venit ven. Po që doherë, nështë janë me një kohën kita venet ka pak, nështë janë me një kohën disa vene ma shumë, disa vene ma pak, nështë janë me një kohën disa vene heqen, disa vene po, kërësore që doherë ka më pas do këtë Allahit njës që e mojnë fejnë Allahit që shdojnë Allahit. Kjo është premtimi i Allahut në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për çka thotë Imam Aliu? Thotë për arsye se këta pse janë kështu, pse rrinë në mënyrë vazhdueshme Allahu çon kësi njerëz, thotë që mos me humb argumentet dhe shenjat e Allahit në tokë. Se lën Allahi me mirë tokë, veç para kiametit që e lën me mirë tokë pa argumentet e tij. Deri para kiametit çdo herë ka me pas argumentet Allahit në tokë. Pe njerëzve që e kallëzojnë hakin, edhe pe mrekullive që ndodhin përmes shenjave që Allahu i çon të njerëzit. Pas çka thot Aliu, ulaike humul aqalluna adada, al-a'zamuna inda Allahi qadara. Thot këta thot janë të pakt në numër. Këta që janë rrugën e drejtë. Këta thot janë të pakt në numër, por të mëdhenjë dhe me pozitë të lartë të Allah. Ka mësi më konë pak, ka mësi më konë garib, guraba që thonjë, hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Por të Allahu këta njerëz e kanë vlerën e madhe. Këtë asyje në disa hadithe pejgamberit sa këto njerëz që janë rrugën e drejtë, thot e kanë pozitën sa 50 shahida. E kanë vlerën sa 50 shahida. Shokët e pejgamberit sa sallallahu alajhi wasallam thonë shahida pe neve apo aty ne, pastaj koha çka vin, thot për juve. Sa 5 shahide në mesin e sahabeve. Momentin kur prishet dënyaja, që është prish tash, muslimanët janë një pakicë vogël, ata shka praktikojnë fen mënyrë për gjithë me janë pakicë pakicës, kurse ata që e praktikojnë fejnë tamam që dojtë janë mesin e kësaj pakicës janë një pakicë vogël. Janë një përçindje te për e vogël. Amo që to janë me pozitën matë madhe të Allahu Azhaq. Ska rënsi se janë njëzit tjerë. Pse se dënjoja qysh dush me shkon, më konë në kalon. Edhe shkon. Kurse shpëblimi që e marrin këta musliman, kjo i mbetet gjatë gjithë kohës sa të jenë, sa të ekzistojë gjeneti e që ai nuk përfëndon as njerë. Thotë Allah, zë gjenë me këta njerës, thotë Aliu, me këta njerës, bihim jedfa Allahu anë hujëgjihi, hatta ju duniha ila në dharaihim. Allahu për mes tëre, i tregon argumentet e ti në tokë, gjdo herë folin të vërtetën dhe javë për cilën të tjerve. U e zrau në hafi kulubi e shbahim, dhe këtë vërtet javë japin dhe tjerve, pasusve tjerë, që vinë pas tëre, nuk e mbojnë veti, i po dojnë e folin të vërtetën, sa të kanë mundësi me përhap mesin e njerëzve. Hexhe me bihim ul ilmu ala haqiqati al amr, dituria këta njerëz i ka marrë për para. Këta njerëz udhëheqin nga dituria, jo nga emocionet, edhe nga ignoranca. Po e këshyjnë argumentin, ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi, se më kanë thonë shokët e tij, ç'ashtu drejtohen. Përmes dijes. Andaj thot festelanu ma stau'ara minhu al mutafarriqun. Andaj këta njerëz përmes saj diturie janë zbut nga çështjet për të cilat të tjerët janë trishtuar. Edhe janë ju në botë vrashë. Qysh, me që dije që e kanë marë prej Allah dhe personit i pejgamberit,
këta njerëz janë zbut, zemrat e tyre janë zbut. Kurse çi dihem me një xahilat edhe të tjerë trishtohen thonë jo, largim na pikëna, smujmë na me mrin këtë pozitë. Pse se ju do këtë rënë me praktiku këtë fe, edhe këto argumente, edhe këto rrugë, këtë rrugë që ta mëson Allahu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Janë larg se rrugë dhe andaj ju do këtë eron, ju do këtë rrugë e vështirë. Kurse këtyre njerëzve Allahu ja ka zbut zemrat me pranu këtë rrugë edhe me hezën ta. Pastaj çka thot? Wa anisu bima stawhasha minhu al-jahilun. Dhe këta njerëz e kanë gjetë shoqërinë atëherë kur ignorantat kanë menuar se s'ka shoqëri në atë vend. Si në shoqëri? Shoqërinë me Allahun. Shoqërinë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Për këtë arsye kur e kanë pyetur Abdullah ibn Mubarakun, o dietar, po rrin vazhdimisht vet. Pse s'po vjen me net me neve pak, me bë muhabet. Shumë rrallë po ulmi. Thotë ja, s'po rri vet atë asnjëherë. Po çdo ditë të porrim me pejgamberin sa më me shokët e tij. Çporrin të çdo ditë me pejgamberin sa më shokët e tij, kurse ato kanë vdek, që sa ku. Thotë po çdo ditë ato ne pemsoj sunetin e pejgamberit sa, fjalët e tina vazhdimisht edhe fjalët e shokëve të pejgamberit sa me rrugës tënde. Çata pe studioj, thotë çdo ditë ashtu jam të jetuar me ta. Andaj edhe muslimani çdo ditë jeton me Allahun, me pejgamberin sa selam, me shokët e tij, me muslimanët e mirë, edhe pse njerëz të tjerë thonë, mendojnë që kanë mirë pa shoqëri. Na i kena shoqëri këtë karvan gjatë të njerëzve të mirë në krye me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sahibu dunya bi abdanin arwahuha mu'allaqatun bil manzar al a'la. E kanë shoqëru, e kanë shoqëru këtë dunjo me trupa, kurse shpirtat e tyre janë të lidhura fort me lidhjen e fortë që është në qiell, me Allahun azza wa jall. Kështu janë muslimanët e vërtetë. Nuk kapët, nuk ngjiten për me shpirtat e tyre për këtë dynjë. Me trup apo? Me trup apo punojnë, munohen me hec, po zemra e tyre nuk qetësohet ndryshe, nuk ratohet ndryshe, vetëm kur lidhet me Allahun azza wa jall. Dhe këta janë besimtarë të vërtet. Ulaika khulafa'ullahi fi biladihi wa du'atuhu fi dinihi. Këta janë me këmbës të Allahut në tokë. Allahu këta njerëz i ka bërë me këmbës në tokë. I ka veçuar mesin e këtij njerëzve wa du'atuhu fi dinihi, dhe janë therrës në fenë e Allahut. Allahu pe Aliu po thotë këta janë me këmbës të Allahut në tokë dhe therrës në fenë e tij. S'ka pozit më të mirë se për neve dashur musliman se me qenë therrës në rrugën e Allahut. Se me qenë therrës në rrugën e Allahut. Kjo pozit u bën ditën e sotit sikur kur xhahet. Apo njerëzit thirrën nëpër gjëra të kota, nëpër gjëra të pista, në përgjëra tulta edhe ljavdrohen, edhe krenohen, dalin majnë loj parade që mas pakti mund me thonë ashtë e pak kuptimt, so ku një fardobi as dënjan, as nahirat, edhe e bujnë të ma dhe e bujnë interesant. Musliman thirin rrugën e Allahit, në rrugën ma drejt, në rrugën që i shpëton dënjan dhe nahirat, edhe janisin mutut edhe njëherë me boba kia dikush mi u piskat, zhdukun edhe hupin edhe janisin me këshirë vetën pas shyra, janë që ata kanë ndru. Allah e në rrujt. Thot Aliu, ha, shoka një laru e të him, u astaghfiru Allah e liu e lek. Pas Aliu thot, sa shumë isha përmalu mi po këta njerës. Sa shumë po përmalona me mujtë mi po që të njerës që janë këtë rrugë të Allahit në atëherë kur s'janë tjertë, atëherë kur njerëz të lojnë rrugën e Zotit, atëherë kur janë pak, atëherë kur janë pakicë, atëherë kur janë dëmtum, e kështu me radhë. Pastaj i thot ti personit, ti zonësit vetë, kërkoj falje të Allahu për mua dhe për ty, dhe me kaqë përfundon fjale Aliut radiallahu anhu. Allahu na mësof me qenë për këtyre njerëzve që janë pakicë, ndoshta janë pakicë, se nuk ka patjetër me kon pakicë, ka mundësi me qenë koha ndryshme dhe shumicë, po më rëndësia është kofshin pakicës së shumicë, me qenë hak në rrugën e Allahut. Allahu na mësof me qenë prej tyre, walhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabina Muhammad.